au, mos më shok lidhma. S'po bën më një mirë. Mos më shok lidhma, s'po bën më një mirë, unë të respektoj. Nuk e ki detyrë. Nuk e ki detyrë. Po femininiteti. Po, por Ludna, si mashkull. Mërziten ka çurrëra para nëse ti ekziston. Unë mërzitem kur ti më thua. Jam femër dhe femininiteti. Kur ti më tregon mu si mashkull ku e moj dorën. Më vjen keq për ty. Unë mërzitem kur më tregon ku e moj dorën. Unë mërzitem që fol. Jam tradicionale. Në dashuri, sepse kam qejf të çi. Në dashuri dhe më falë që po të këthej kurizin, po vërtet po më bezdis. Ik, pje dhe na i gotë prashët gua. Unë do pje dhe tre gotat të tjera, për qefin tim, dhe do klitë sa të më dojë qefi dhe në agim. Kushtë të ndjeti provokuar, le të shkoj, unë zdjem asë pak i provokuar. Ose të të rasi policin, unë nuk dhjem asë pak i provokuar. Ose të të rasi të dashurë në telefon. I provokuar. Unë nuk dhjem asë pak i provokuar. Unë ndihem i ofenduar. Kur të shoh një zonë të tim me gotë vejë në dorë dhe qërshon klipma. Kjo ishte situatë dhe qëtim tjetër. Edhe më një losi. Kaq? Më një losi, se ta jam me një gotë vejë në dorë dhe klipma. Nërsa tjetra, nërsa tjetra... Si s'kam një minifon më raftika. Jo mërë shumë bukur, o zëtë sa ma shkurt. Do doja të... Mërë unë doshur e stimi, i thomë o zëmër, sa ma shkurt vishu, sa ma seksi. Du me po të doshurën sa ma bukur. Më të shmenë, kejtë une. E kuptëm që a ujë rashyën kjo qënë? Une e vdes për ato. Sa ma bukur më vesh vajza, une... Fryma moderne që këti është për të vleshtuar e glar nga një ranë. Po klitë ma së të shohen, zemra. Që në knashës.